πάρα που έχουν νου να αυτό είναι το ναι, και μυφτού ναι, εκτάκτου σε ναι, ή μυφτού, ξέρει να αυτό είναι τα ναι, μη είστε να έρθει στη συναθώ, μη είστε να έρθει διού, κατούν είναι τον. Έχω βρείτε έτσι να λιάνει τσίκ μράπα. Να λιάνει τσίκ μράπα σε φιλούν κάποιον βέσιν μράψα ναι, να κράπα, σκούν, ματάνα ναι, κουδιό. Πορ, ουν, Εγκουπτώ με ονές συντώθηκε, σε γουρισκόσιν το τόνατ δεπουτέτητ, ηθώστε από μίμολα, τσά τόνιο, τζίδα η τόνιο, γιου κρεμινίστην εκένει. Ξάιου του οντιότι ελαθούσε, κτώ το χάιν κρεμινίστριν, το κανεβούι πρτζίδα. Δεν βγαίνει σου μύρι και σώτ, ka përfunduar ky projekt. Në fakt, të shkolla kemi ardhë disa herë, sepse këtu kemi pas edhe ato votimet e fitoreve, surrelit, edhe shkolla ka qenë një gjendje realisht të keqe. Drejtori po më thoshte që nuk është investu që është kam viti 1969. 69 kam qenë zaza unë, 5 vjeç. Dhe e rëndësishme është që gjithçka është bërë me shumë përkushtim edhe me cilësi si kudo kur Lalieri vëdor edhe përpiqet që përpiqet që të jenë shëmbuj jo vetëm për t'ju krijuar kushte optimale atyre që vinë në shkollë, por dhe për t'i dhënë shpresë dhe optimizëm atyre që presin që t'ju vi radha, sepse gjonat bën radhë dhe ne përpiqemi të shfrytëzojmë maksimalisht mundësitë, por mundësitë nuk i kemi të pakufizuar, do të thonë i bëjmë gjitha për herë, po gjitha për herë nuk bëhen. Kështu që nga ana tjetër besoj shumë dhe shpresoj shumë që edhe disa nevoja tjera të komunitetit që nuk po ja u përmenim këtu tashti se nuk duam të vëmë pozitë vështirë, na keni ardhur në shtëpi. Edhe sot na takon që t'ju marrim me të mira se edhe Xhemoli është çik si diversant tonë Surrel, se nuk është i Surreli Xhemoli është çik mane. Edhe e përdorë Surrelin për të më qefë në jerë që jo po shiko se unë po e bëjt timen po ja se kryeministri bashkë me mua po punojnë. Në fakt, kjo është e vërteta. Vazhdimisht jemi në kontakt për çështjet e zonës edhe shi në takon edhe moralisht. Nuk dua që ti forcoj shumë presionin se do thonë pasaj që po i merë Surrelit gjitha. Ne presim, por tolerancën tonë mëse meni për dopsi. Durimin tonë mëse meni se ne nuk shohim që a boni rrethe rrotull dhe se ne nuk kuptojmë. Nuk na rreni do të asme dajre me fizarmonika, asme këto tendat që keni vu këtu, mirë keni bo këto, po ne kemi nevojë për më shumë. Kështu që Xhemol, ti e di këtë punë, që mos më detyro pas taj ti drejtojmë kujtimi që valisë, të bëjmë një peticion për të kërku lëveri nga deputetit, se shkojnë gjonat pas taj në drejtim që nuk i kontrolojmë do të mënë, se aqë dunë pas taj. Dhe për te i shakave që janë gjysma të vërtetës, unë i falenderoj shumë mësuset, këtu faktë duhet me e thonë, që ta marim vesh gjithë, se ne jemi njerës që ledzojmë, jemi njerës që studiojmë këtu në Surrel. Nuk jemi këtu kolaj. Jemi shkolla e 12 në gjithë teritori. Pra, kur them në gjithë, që nga shkolla që janë qëndër të Tiranës, dhe i këto ke kraba, që ju ngelli meni janë kraba, dhe, ne jemi të 12-ës. Folë e qikë me qumat e me gozat mërenë, ambicija është futemi e këllë jetë që e parë. Ne
Nuk po themi të dalin parë të fare, se nuk dum ta turprojmë fare kryeqytetin anë, ju qytetarët që jeni. Ne katunarët e dim vendin tonë, por kujdes mos na nënvlerësoni, vetëm kaq. Na mbeni seriozisht. Ne jemi në punën tonë, shohim punën tonë, shkojmë mirë me njëri tjetrin, jemi solidarë, e presim zhvillimin me durim, japim kontributin tonë, por në vlerësim mos na boni. Mos na shifni kështu që ne jemi me shalvare, se gaboni shumë. Se për pantallona, për kravata, për xhaketa, për jelek, me dash ju vëjmë përpara. E pe ai si ishte ai çuni atje? Ishte i çun atje në gobëshe, me kostum perfekt. Asnjë deputet nuk vishet si ai, po që puna për kostum. Mos na shifni kështu. Mos na shifni, jemi njerëz modest. Por mos na provokoni. Kështu që shumë faleminderit edhe drejtorit të MAF të arsimit që na ka nderuar sot tu Selmanit. Edhe gjithë ekipit të drejtorisë së madhe arsimore, tani kemi bërë një reformë të gjithë sistemit dhe jemi më të sigurt që gjërat mund të kemi shumë më mirë në kontroll për nga i pamja cilësisë, për nga i pamja e curisë. Me librat kemi bërë një progres të jashtëzakonshëm. Sot fëmijët tanë kanë libra të Oxfordit, të Cambridge-it, të Pearson, janë libra që përdoren gjërësisht të gjithë Europën. Nga ana tjetër, edhe programet janë lehtësuar nga një pikpamje e ngarkesës dhe mësuesit janë gjithmonë më shumë në dispozicion, jo s'ka që përpara, por janë të sigurt, nuk janë të kërcënuar nga këto influencat politike, nuk lëvizin lart e poshtë për arsye politike ose për arsye tjera, i është dhën respekti, kanë të gjithë autoritetin e tyre, sigurisht që e dim shumë mirë që duhet t'ju rrisim më tej edhe pagat, jo vetëm mësuesve, por edhe tjerëve, dhe të gjitha këto përbëjnë arsye për të qenë të inkurajuar për të nesërmen. Nuk jemi aty ku duam të jemi, nuk diskutohet, por po të kthejmë pak kohën mbrapa, nuk krahasohet në asnjë aspekt me ku ishim. Kështu që gjithmonë ju të qytetit na keni mbështetje, por na marrni afër se vetëm të mira keni nga ne. Ju japim këshillë e mirë po të na kërkoni. Ju japim mbështetje po të na kërkoni, për punë na keni ne, nuk diskutohet. Dhe përshëndes të gjithë prindit që janë këtu, sidomos gjyshet që janë prezente. Që janë shtylla e fort e katunit tonë, gjyshet. Gjyshet, që janë shtylla e fort e katunit tonë. Në këtë katun, burat ja kanë shumë qartë, që pa gratë janë si në tërbet. Kështu që me gratë, me gjyshet, me mësuset, me gjithë vajzat, motrat dhe pastaj dhe me qunat, ne kemi përpara punë për të bërë dhe kemi sigurinë që do t'jemi më mirë nesër. Shumë faleminderit gjithëve. Edhe mos ikni tani kur ti marrë inaugurimi, rrini çik këtu dhe këto produktet ble ti i pari ca produkte atje. Bashkë me deputetin, kaloni tezm, mblidhni ca produkte, merrni edhe këto të bashkisë që keni marrë ti blejnë ca këto produkte, pas jepni shembullin personal, mushni qeset, edhe do shihni që s'ka si ullin tonë, s'ka si vajjon, s'ka si ato produktet tona. Shumë faleminderit.